Okej, kit gati, ndriçimi gati, kamera gati, vazhdojmë. 3, 2, 1. Ha, unë regjistruja. E, jo, ku shumë se veni Hamza Maps TV, o jam Hamza, sot jam këtu një video tjetër, një video për YouTube. Shka kena me bu, kena me bu Q&A, ku ju i keni parastru do pyetje edhe keni qef me i morë përgjigjet. Edhe une po që kam një dhon përgjigjet e atyre pyetjeve. Po më për shumë kohë, ju kisha lut me kliku like qëtë video edhe me komentu poshtë se çfarë video doni me bu tjetër. Edhe Hamza e zgjedh edhe e ban videon tjetër. Kështu që shkojmë me një pyetje prej Kje ka shkruar në klapa anonim. A je gëzu kur e taku me Alaudinin? Wow, kur e kum taku Alaudinin, ishte një ditë. Wow. Bro, me Alaudinin njihna prej 2018, 2019. Është hera e parë kur jam taku, nuk është hera e parë 2025 që jam taku. Për kena ato shka e përcjellin channelin, për kena ato shka janë OG në channel, e din këtë sen, e din këtë fakt, kështu që jena taku moti me Alaudinin. Nuk o që është hera e parë si vjet që jena taku. Dhe normal, kur rri me njerëz sukses shumë bosh edhe ti sukses shumë. Genje! E kena një prej Benet_Damoni. Wow! Cila menon që është videoja/kënga më e fortë që ki bu deri tani? Unë menoj. A ditën e mirë, faleminderit. Unë menoj, cila është video më e mirë ose kënga më e mirë? Për kënga i hek me anësh. Fola veç për video, se edhe i në të një video. Cila është video më e mirë, besoj se çdo video që e bëj kam qef me bo më të mirë se tjetrën, më të mirë, më të mirë, më të mirë, që më i dhuru publikut një content mirë, që me po publiku edhe mu shtrin kre vet me qyrë videon, mu kënaq që doj. A e të kuptu? Faleminderit për çët pyetje. Shkojna një pyetje tjetër prej Edlir 007, si e përdor kamerën Canon? Me dur. Tana e kena një prej me që sa vjet i ki edhe kanë e ke më shumë shok Olkën edhe Sugjën. Sa vjet i ki, largojna. Se mo në çdo Q&A bëhet bajat, e keni bërë qëtë pyetje. Cilën ki më shok Olkën edhe Sugjën, unë e kisha thonë të ditë. Të ditë i kam lëtë shkomana, të ditë janë njerëz të mirë, me të ditë janë aty bashkëpunu, kështu që mi do si mi vra. Super përgjigje. E kena një prej Lindi ju. Si ka arrit këtë sukses, kush të shtyn të të vazhdosh dozh? Vazhdosh dozh. Normal që të në shtrit jo, tu punu, tu incizu, editu, të pru video të mira për juve, tu i pëlqy ju edhe arrit ky sukses, kështu që me punën, edhe kum thonë sa herë me punën tem, suportin e ju, arrihet gjithçka, kështu që jam falenderues ta njëjtën, edhe je, Lindi, kjo ke përgjigje. Qështu e kum arrit këtë sukses? Tu punu. Masa ne na kena një pyetje, jo. Të një me zen, jo. Kena pyetje, jo, ja. Tu e Alkës, vlen edhe për ty. Sa ma shumë vloga me bo se jeni të vetëm youtubera kreativa. Thënje me zemër. Edhe me siguri e ka thonë që thënje me zemër. Respekte për ty. Shumë faleminderit që kam e vlerësoj shumë. Kena një prej Amzo, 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 Amzo. Ska e ke Altinin. Altinin, cilën Altin, bro? Okej, kur ta shish këtë video, komento poshtë, kisha lut për cilën Altin e ki fjalën. Tani e kena një prej Landrit_Shabane që shki bo që ka subscribers. Edhe gjithë këtë sukses veç vazhdo flok. Shumë faleminderit. Që shku më bo që ka subscriber, të u përgjigj edhe ma herët, apet po përgjigjna. Me punën tem, mbështetjen e juve, arrihet gjithçka. Kështu që shumë faleminderit që komona. Tani e kena një prej Meriton Ibrahimi sa suba don më i pas, respekt Hamza. Respekt edhe prej Hamzës. Sa suba ki qef më i pas. Mja kalu Mr. Beasti, ish kam fenomenal. Hajde a mujna, kryne punën e ju, bane subscribe. Okej, tani shkojna me pyetjen tjetër, cilën e kena prej Zahit. I ka bo 4 pyetje me një koment. A ki pas qef mu bo YouTuber? Të ka inspiru në kush? YouTuber, shumë kam pas qef mu bo. Edhe elhamdulillah që ma ka mundësu Zoti, s'kam tren për kamerës, vazhdojna më tutje. Shumë kam pas qef mu bo YouTuber, edhe jam të punu për qëta. Cila lojt luhet mas shumti? Për momentin zero, s'jam të lujt loja hiq. Hiq, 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 hiq. Sa subscribers ki qenë me arrit 2026? 2026 në kena 11.200 subscribers, kohën reale kur është incizu që kjo video. Mirë po, e nes njëra janari, i kena edhe 11 muj tjera. Ku kush më pyetje, sa subscribers ki qenë me arrit? Ajde mi bo 20.000 subscribers. Qes, po shkoj shumë 40-50. 20.000 subscribers në 10 orë të këtij viti, se t'jena gjallë shnosh e rahat. Inshallah i mrina, kështu që let's go, 20.000 suba! E kena një prej Jahja Riza, underline edit, a shikon ndonjë film për momentin? Nuk jam të këshirë film, kështu që me cilin youtuber do me bo video bashkë përveç Alkës dhe Sujës. Ah, kene e ka ceki, e ka cek. Pa i besoj që me cilin youtuber që bashkëpunon, i shkon mirë, kish pas sukses. Je më i miri, thank you brother, shumë faleminderit. Tani kena një prej Sufjan Fejzullah, cila është ëndra më e madhe për ty dhe cili person e do më shumë të përveç prindërve. Ah, e ka cek, cila është ëndra më e madhe për ty. Sufjan, ëndrat nuk tregohen derisa të realizohen. Pa! Çfarë përgjigje me rima o doj. Ëndrat nuk tregohen derisa të realizohen, edhe cilin person e do më shumë të përveç prindërve. Familjen, shoqërinë, rrethin, Maps Family, tjetër kanë me cek, kanë me cek, kanë me cek, kanë me cek, tjetër kanë me cek, kanë me cek. Edhe të rrethi bën pjesë, Alka një meti e grupa, kështu që ta dis, me ato rrit. Enis Domi, a don më shumë Alaudinin e Amarin. Okej, nice. Okej. Këtu në përmend më emrin e Brar. Okej, s'po i lexojna këtë username-in, po vazhdojna direkt e emri. E Brar. Më ka bërë një pyetje. A të kishon mundësia me vizitu në qytet, cilin e kishe zgjedh edhe pse? Se qëta me ma mundësia me vizitu në qytet, i shkon Mekja dhe Medinja, është qytetet e bekume, tana, përveç atyre që kisha kënë haxh ose umre, kisha pas dëshirë me vizitu New Yorkin. Shumë qytet i fort New Yorki. New York City. Shumë pëlqen. Edhe ka ishin pyetjet sa i përket kësaj videos. Shkoj telefoni për lesh. Okej, kaq ishte kjo video. Shpresoj që të ketë pëlqyer kjo video. Okej, pra njerëz, po gëzoj dhe shumë e vërtet, po ta afrojnë edhe shtë mikrofonin që me mujt me mni jo. Se sa hoti për momentin është 1:16 kur Hamza është të incizu që këtë sken edhe një kohësisht duke e edituar videon që ju vetë sa e pat edhe e kumboni edit super të mirë, bani mashallah. Kështu që bëni mashallah. O, kema pësa më le, shka po du me ju thonë. Për momentin, që që tash në më herët, op, sorry. I kena 11.200 subscribers, faleminderit shumë, ama, deri në fund vitit, e kena qëllim 20.000. Po edhe 30 dit i kena deri në Ramazan. Kështu që deri në Ramazan, a mujna me arrit shifrën e 11.500 subscribers. Nëse po, isha kon shumë i lumtur. Hajde, let's go, bane subscribe. Faleminderit që e keni këshirë videon deri në fund. Mas harroni me bo like, share, subscribe edhe shemi në videon tjetër. Peace out.